rrugët e Gjilanit, mëngjesi i qelë me Avdil Ibishin. 52-vjeçari me aftësi të kufizuara edhe mbeturinën më të vogël në këtë komunë e pastron që 10 vite, edhe pse nuk është fare e lehtë si punë për të bërë. Ai është punëtor i kompanisë publiko-private Ekohigjena në Gjilan. E vetmja sfidë që i paraqitet Ibishit gjatë punës së tij janë rrugët e këtij qyteti që nuk kanë krijuar pjerrina nëpër trotuare për çasjen e personave me karroca. Fajin për këto sfida, a ju alë edhe qytetarve. Afër një kilometër duhet me qarkullu, për me pasu në një dalë. Edhe kur të vish ati, e ki një kërë një qytetarin dherë që e ka zonë trotuarit. Këto e shumë tjera kushte që nuk janë krijuar në qytetin e Gjilanit, Avdilin e kanë shtyrë që në zgjedhjet e tetorit mos ta jap votën e ti. Jam i zhgënjim prej gjitha zyrtarve që tash e kam pas marrë votën më herët prej meje, une nuk do të votoj në këto zgjedhje për asnjë. Personi që e mban jashtëzakonisht pastër Gjilanin jeton me grua dhe dy fëmijë. Ndërkaq, thot se me pagën mujore nga Ekohigjena e mban mirëqenjen e familjes. Ne jam mirëbajtës dhe krye familjari i familjes Katrandash. Edhe pse punën e pastruesit e bën që një dekadë dhe atë që nga orët e hershme të mëngjesit, 50-vjeçari nuk ka gëzuar shumë benefite nga kompania Ekohigjena. Ndodhemi në rrugën Maria Shllaku. Në këtë rrugë, çdo mëngjes mund ta gjeni zotri Avdil Ibishin duke u kujdesur për mirëmbajtjen e kësaj rruge. Mirpo, zotri Ibishi, që 4 vite nuk ka shfrytzuar asnjë ditë të pushimit vjetor. E gjitha kjo për shkak të problemeve të kompanisë Ekohigjena me komunën. Drejtori i kompanisë së pastrimit Ekohigjena, Sernad Rama, tha për portali Info se kompania ka një kontratë specifike me komunën e Gjilanit. Dhe janë kontrata që bëhen çdo 3 ose 4 muaj, dhe për këtë arsye zvarritën edhe procedurat e tjera, siç është çështja e pushimit vjetor për punëtorët.